الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وكل من اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين وبعد. فلندريمت نلاودريمت تونا سجد مولك أكوين بتم الله في شكله أتفى لندرون بكين دين دفالك أكوين dërsa për shëndetit tona që ofshin për Muhammedin alayhi salatu wassalam, për familjen, për shokët, edhe për gjithë ata të cilët e pasojnë në rrugën e ti dhe ecin hapave të ti gjenafshin. Fillimisht ju dëshiroj mirëseardhje, është ky takimi ynë i dytë që me lejnë Allah xhallahu ala dhe të mundohemi bashkarisht me debatu për tema mbi besimin. Herën e kalume, ata që kanë qenë nëse kujtohet, kemi folë për rëndësinë e besimit të pastër. Edhe bashkarisht kemi arë në përfundim se besimi i pastër ka disa kushte. Një prej të cilave thamë se është edhe diturie. Pastaj përmendëm edhe ndikimin e tij që ka tek vepra, tek pranimi apo refuzimi tyre, e po kështu përmendëm edhe diçka sa i përket ndikimit besimit pastër në individin, e pastaj edhe ndikimit në kolektivin. Sot me lejnë Allah xhallahu ala kemi me bisedu për tauhidin edhe llojet e tij. Tauhidi, si që dini, është një fjalë që në gjuhën arabe e ka kuptimin e një shmëris. Rrjedh për i foljes wahade, që do në thëtë me njësu diqka, me përcaktu diqka që është vetëm një, edhe nuk ka ortak, nuk ka paralel, nuk ka shak. Nërsa në këtë flasim për të uhidin në gjuhën fetare, kemi për qëllim një shmërin e Zotit, besimin e ti se Zot i cili kryon edhe i cili është i vetmi meritor edhe i denjë për adhurimin edhe për lutjet tona. Pare se të hymë të klojët e të uhidit, unë do të ndalim fillemisht të ju përkujtoj edhe diqka për rëndësin e ti. E pasaj në shala, shkurtimisht, që që e më përmend edhe herë për të kalume, nuk do të hynë detajet shumëta, përshkak se na nuk jemi duke bo studime të thella, nuk jemi duke ligjeru para ndo një audiencë kështu ku të di sa të edukumë në frymën fetare, po jemi të interesumë bashkërisht me mësu ato që na duhet, e cina në shërben këtë botë edhe me lejnë Allah të zëvgjelle, na shpëtan në botën tjetër. Rëndësia e tauhidit është e madhe për faktin se tauhidi konsiderohet forma e besimit pastër. Ju kujtohet herën e kaluar, thamë se fjala besim, akide, jo domosdoshmërisht nënkupton besimin e pastër. Për arsye se edhe ata të cilët janë jo musliman, edhe ata besojnë. Madje kanë thonë një grupi djetarëve se edhe ata cilët e mohojnë Zotin, besojnë, mirë po nuk besojnë në kuptimin e asaj e menë, besuam, po në kuptimin e asaj këthërme, në mund e kemi refuzuar. Ata përderi sa nuk e pranojnë Zotin si një, përderi sa nuk pranojnë me ju nërështru Zotin, ata dhe më thonë e ka një loj besime. Kjo besim qëka është? Është me refuzu. Dhe më thonë, besimi jo domosdoshmërisht nënkupton besimin e vërtet. E besimi i vërtet me plot kuptimin e fjalës është tauhidi. Tauhidi, kanë thonë dietar, është tamam sikur themeli i shtëpisë. Edhe kuptoni, ky shembull nuk është i rastësishëm. Themeli i shtëpisë, mbi themel ngriten muret. Edhe nëse ndodhë ndonjë tërmet, nëse ndodhë rënimi kësaj shpije, a mundemi me thonë se kjo është shtëpi?
s'ka mundësi me thënë, apo? Për që ka themi, kjo është gërma, është shkatru, ma nuk është shpi. Edhe ai material me të cilë është ndërtunë, bloka, cementi, armatura, ato kur të prishën, a quen ma material? Nuk quen. Për arsysi se janë prish, janë shpërbat, edhe veprat e njeriu, ka mundësi me qenë tila, në do të njeri mundet me punu, me bo veprat të mira. Por nëse nuk janë ndërtune mbi të uhidin, jo mbi besimin e pastër, mbi të uhidin, e të uhid dhe me thonë, besimi pastër në Zotin, atëherë ato shkatronë. Ka thonë Allah Azzur Gjellë në Kur'an, wa qadimna ila ma amilu min amelin, fe gjaalnahu heba emmen thura. Edhe në ditën e kiametit, Allahu përshkruan ata njerës se kanë bo veprat mira. Njerës se kanë punu veprat mira. Nështë ta kanë fa namaz, kanë agjeru. Mirë po, këta njerës nuk kanë pas besin pas të në Allah. Këta njerës, këtë temelin që po bisedojnë në përtat, nuk e kanë pas të pas të, nuk e kanë pas të fort. Edhe thë Allahu, fëgjallnahu heba e mënthura, kërejt ato veprat cilë e kanë ba, i kemi shëndru në hi dhe plohë. Do në thotë, nëse njeri nuk e ka besimin, nuk e ka monoteizmin, nuk e beson Zotin që është do të përmendim në vijin, atëherë aje rrezikon që kërejt veprat e ti cilë e kanë ba në këtë botë, ato me qenë shkatrume. Por, është shumë interesant se në Kur'an, normal që Allah Azzurgjel ju ka dhonë në rëndësi qështive cilat janë përmjëdhonë në rëndësi. Besimi është shumë e nësishëm, për arsy se për besimit lidhët jeta edhe shpëtimi jonë. Edhe në Kur'an, Allah Azzurgjel le valen, kur diskutan për ata njerëz cilët nuk e kanë besimin, nuk e kanë të uhidin që shduhet, nuk e kanë besu Allahun me atë formën se në Allahu e ka lidhsu, e ka kërku, e ka obligun. Këta njerëz i përshkruan sikur e kuptonin një njeri cili është njeri miskin, njeri ngrohtë, njeri cili merr në udhtim të lartë. Edhe tash në të udhtim kur të ndodh një vapë e madhe, shpesh ndoshta ju ka rënë gjatë verës kur të udhtoni me veturë ose pa marrë parasysh me çka, një distancë shumë të lartë për shkak të rrezëve të diellit, çka doket? Doket sikur ka ujë apo? A ju ka rënë rasti në distancë të lartë me pa në asfalt, në rrugë, sikur ka ujë. E kur shkojsh aty çka gjon? Tha. E tillë është puna e atij që nuk e beson Allahun që dëshuar. Ai ndodh që bën vepra të mira. Ja merë mendja, unë kam zemër të pasër, unë e kështu, unë e ashtu. Po kur të vjenë momenti me pa veprën e ti, që ashe? Nuk shë heqë kërgjë. Allah ka thonë në Kur'an, o lëdhine ke tharu, a amaluhum ke sarabin bi qiatin, jahse buhut dhamanu ma. Ata cilë kanë mëhu Allahum, ata cilë nuk kanë besu, i kanë bo Zotit shokë. Ata cilë duke kanë pasë të uhidin e pasër. Thot, janë sikur aji cili shenë i distancë të lartë ujë, hatta i dhe a gjahë lën një gjithë husheja. Po kur të shkanë të ka i ven, i duket për një distancë të lartë, si një loj halucinacione, do më thonë se e shef si largat jenë, i duket që ka di shkanë, po thot Allahu, hatta i dhe a gjahë, lën një gjithë kusheja. Po kur shkon atje, nuk ka gjithë që kusha. Pra njëri i cilin në këtë botë, punon, angazhohet, mundohet, por e ka në shkallu besimin, e ka në shkallu të uhidin, kënë njëre, në fakt, nuk ka punu i që kusha. Par arsye se kënë njëri, ka desht, që për kundër vullnetit Zotit, për kundër dëshirës Zotit, për kundër mësimeve të Zotit, kë me vepruën që shkëtina jam mërmendjem. E kuptoni, Allah në Kur'an, thashe dhe maherë,
tevhidin e debaton, e trajton, e sqaron shumë, për shkak se është një rëndësie shumë të madhe. Edhe mu për këtë qëllim, Allah në Kur'an në e ka sjellë edhe detaje. Nuk kemi arsye me thonë se nuk e kemi ditë këta, apo nuk e kemi kuptu, për deri sa shtjellimi është në detaje. Allah në Kur'an ka thonë, Shahid Allahu ennehu la ilaha illa hu, wal melaiketu, wa ulu la ilmi qaimen bil qist. Allahu ka dëshmu për vete. Në gjëni. Allahu ka dëshmu për vete. E ka ndëshmu edhe me laiket. E ka ndëshmu edhe djetar. Se aji është një edhe përvesti nuk ka tjetër. Shahid Allahu ennehu la ilaha illahu. Allahu ka dëshmu për vetë vetën e ti. Se nuk ka zot tjetër përvesti. Allahu në Kur'an ka dëshmu se monoteizmi, besimi i pastër në një zot, besimi në zotin pa i përshkru shok, besimi në zotin në formën që shaj e ka lyp, është diçka që zote e ka dëshmu në Kur'an se është i tilë. Në më dhonë, në guzën ti me arë sot dhe me besu në ndryshe. Pse, Allahu ka dëshmu në Kur'an, e ka dëshmu edhe me lajket e edhe djeta. Në më dhonë, kjo punë është sharun, është tjelun, është shkoqit, është spjegun, kështu që nuk ka vend sot për me muhu ata. Edhe kanë marrë djetarë një shambull, kanë thonë se kjo është sigur në shambull ti me punu një fabrikë ose një arë ose pa marrë parasysh qysh, ose ku punën. Edhe tash vjen pronari, ose shefi, ose ku da dikush, edhe e sjedhë një regulore. Thëtë duhet me punu kështo. Ama ti pari natin, shkën edhe punën tjera. A thua që ti ke punu? Nuk ke punu. Ti ke punu të kundrët e asaj që t'ka thonë shefi. Edhe të cilë duke besojnë Zotin, që është Zotin ka ordnu, që është Zotin e ka obligu, është sikur ata dhe më thonë që nuk i ndëgjojnë shefat e tyre, nuk veprojnë basë plan programit, po veprojnë të kundrët e. Dhe më thonë, ti nësë nuk e besojnë Zotin, që është Zotin ka ordnu, ke dalë jashtë vullnetëve. E që kjo që na pëqyjmë të uhib, që pëqyjmë një shmëri, monoteizëm, në fe, është e spjegune mënyrë detajume. I ka tri nëndarje, edhe se cila prej tyne, është e një rëndësie të madhe. Të uhib ndahet, në sa grupe? Në tri. E para, tauhid ar-rububije, tauhidi i zotësis. Kjo ka kuptimin se na duhet me pranun Allahun si zot i cili krijon, si zot i cili posedon, edhe si zot i cili menaxhon. Kush na ka kriju neve? Allah. Kush i ka kriju qepet dhe tokën? Allah. Kush na furnizon neve? Allah. Pron e kujt është kjo botë me të gjitha këto që na i shohin? Me lejen e kujt ndodh ndryrimi ditës së natës, ndryrimi i stinëve, me lejen edhe urdhën e? Kjo është kuptimi e asaj që na e quajmë tauhid ar-rububiyya. Allahu në Kur'anin famlar, kur t'jemi tek krijimi, ka thonë Ela lehu l'khalqu wal amr. Ka thonë vënere, ngoni, ndëgjoni, shiqoni, mërni me seriositet ta që bëjë thua. Ela lehu l'khalq wal amr. Ngoni, vënere, Allahu i takon krijimtaria edhe çështjet. Dhe më thonë, i vetëmi Allahu Gjellewala është aji cili kryon. A ka mundësi dikush me dalë edhe me thonë se në këtë botë ka dhe tjerë që kryojnë? Për shambull, ndështë e dikush kishë më thirë në Kur'an, në kapitullin El Mulk, ku Allahu ka thonë, Fetebarek Allahu, ahsenul khaliqin, e i madhruar
qoft Allahu më i miri prej krijuesve. A ka mundësi dikush me thonë, sikur sot për shembull që përdoret në fjalorin ton fatkeqësisht të pakujdesshëm, për shembull krijuesi në art ose në letërsi ose kreatori në mod ose a janë shprehje këto të cilat meritojnë me u thirrë të njerëz me këto? Natyrisht se janë gabim. Për arsye se krijim, kur flasim për Allahun Azza wa Jalla, kur e përmendim ajetin kuranor dhe ajete të tjera që flasim për krijimtarinë e Allahut, kjo nën kupton kur Zoti krijon diçka nga asgjaja. Kur Zoti krijon diçka nga asgjaja. Për shembull, Allahu Jalla wa Ala e ka kriju këtë botë nga asgjaja, po? Allah është normal, nuk pëndalim të ka jeti kuranur, ku Allah Azza wa Jalla thotë se çdo gjë e ka kriju nga uji. Allahu i ka krijuar sa i ka shpik nga asgjaja. Apo? E njerëzit, a kanë mundësi me bërë gjë të tillë? A ka mundësi ndo një njeri me ardhë edhe sot me kriju një njeri me shpirt? Një kafsh me shpirt? Pse ndalohen pikrisht fotot, pse ndalohen piktura, pse ndalohen skulptura? Për arsye se është një lloj rivaliteti në krijim, apo? Edhe në ditën e kiametit, çka do t'ju thotë Allahu Azza wa Jalla këtyne njerëzve? A do t'ju thotë, nëse ju keni qenë krijues, nëse ju keni kriju këto, jep jau një shpirtin? A do t'kanë mësim? Një njeri i marë, një njeri me ndjelet në Gjipt, ka arrit mësabit ne. Gjithë kun edhe gjithë mund në bot, njerëzit ka në pas pasus. Qofshin të mirë, qofshin të këshin. Pra që se bota është për plët mirë dhe të këshin. Edhe gjithë kush e gjithë njerëzit të vetë. Një njeri në Gjipt, ka deshtë para një grupin njerëzit. Me dëshmu se Audhu Bila ka mundësi me kriju. Edhe adini qëfar ka bon? Egjipti është një venin zetë, sidomos gjatë kohës dverës. E ka marrë një bostan, shalqen. Edhe e kalon në djemë. Tash djemë dhe më thonë e ka tha, edhe ka në fillu me u kriju disa insekt atëm. Ka thonë, kjo është dëshmija që më kam kriju. A pesheni, para një orën këtë bostan nuk patë kur gjëmë. Tash, unë e këmë kryu këta. Insekte, jënë kryu dhe me thonë prej në dytësis aty, edhe jënë kryu disa insekte. Edhe kë njeri ka pretendu se ka cilësi hëjnore, kryan. E dini sa thjesht e kanë demantu këta? Ka arë njënën për djetarën, ka thonë, nëse ti e krijus, ja unë kë kam një bostan, një shalqen. E ka marë e ka prej në dësh, e ka ndonë në dy pjesë. Edhe ka thonë, në vend që ta lajmë në djenë, për vendosim, ku? Në frigorifer. Edhe ka lënë për orë tëra, për ditë tëra, s'ka ndonë kërgjë. Dhe më thonë, kë njerë ka thjesht ka pas një iluzionë, kë njëri i ka desh një mashtru në njerëzit, se kështë po kërjaj. Po në quhet kërjim kjo. Kërjim është, kur Allahu Gjellewala, kërjon edhe shpik nga asgjëja. Ato cilën e bojnë njerëzit, në fakt, ajo nuk është kërjim, po mund kjetë vetëm zbolim. Kur t'jemi tek kylloj i parë të uhidit, thami ka, tri kuptime esenciale. E pare me vequ Allahun me krijim. Veç Zoti krijon. Edhe forma tjera që njerëz i bajnë, i veprojnë, nuk janë krijim, po mund t'jenë zbulime, por asesi në asë një form nuk kanë shenje të vinizimit. E dyta, është qështja e posedimit.
Allahu ka thonë në Kur'an, وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَوَاتِ وَالْأَرْضِ. E Allahu ti takon pushtete, pasuria, përënsia, e qive edhe tokës. Krejt që ka konë qive, edhe krejt që ka konë tokë, janë në posedim të Allahu gjellëvare. E shehni njerës në këtë botë mundën me qenë shumë pasër. Ka njerë ka me miliarda, po? Kur të vdes, qëfar ndodhë? I brakizë gjitha. Për arsye se ai në fakt nuk ka qenë posedus, ka qenë shfrytëzus, edhe ka qenë mbikëqyrës. Ka qenë shfrytëzus, edhe ka qenë mbikëqyrës. Të dyja janë shumë rëndësishme këtu. Ka qenë shfrytëzus, për arsye se Zoti ju jep njerëzve prej të mirave të tij. Edhe e dyta, Zoti ju jep një grupit njerëzve të mira shtesë që i bën mbikëqyrës për to. Allahu kur i urdhëron pasurit, më i dhon të varfërve, çysh i thot? Wa atuhum min mali llahi alladhi ataakum. Ka thonë jo, i jepjuni të pasurve prej pasurisë që Zoti ju ka dhënë. E kuptoni? Dhe më dhonë, njerëzit në fakt nuk jam pronar. Për arsysë se aje cili ka është pronar, aje nuk mundet mos me pasë ndikim pasurineve. Njeri po vdes, edhe qka? Edhe kërgjëveq. Po mbaron punë e tina. Ma pasuri e ti, asë gja nuk mundet me përfitu për isaj. Përveç, nëse kalonat pasuri në rrugën e Allahut xhallahu ala. Qëta ndihën e kiametit? Kur këtë njerëzit do të vdesin, kur gjitha pushtetet do të marë, pushtetet e varëra, do të marë në fund, atëherë Allah në gjellë vë ala, do t'ju drejtohat krijesave. Qysh ju drejtohat? Limenil mulku lion. Sot, kur këtë kanë vdek, asë një krijes në vërgjallë, heqë. Asë pejgamber, asë me lasëm, asë njerëz, bodë ashtë shkatërunë. Ma nuk ka pushtete, nuk ka dhunë, nuk ka tirani. Limenil mulku lion. Sot, kujt i takon pushteti? Pushteti me plot kuptimin e fjalës, për kënd është desh me kon? Veç për Allah. Se një pushtet që merr fond, edhe s'ki mundësi me pas dobi prej tij, s'është pushtet. Domthon, i vetmi ai i cili posedon është Allahu xhallahu ala. Edhe e treta, kur t'jemi do mund të gloj i parit e të uhidit, të këtë uhidur rrëmobije, të uhidi i zëtsis, është i fradu Allahi Azza wa Jalla bit të dbir. Me vequ Allahun me menajim të plot në këtë bo. Edhe në gjithë gjithë tjene. Qysh, a ka mësi dikush prej nesh me besun? Se dikush ka gisht në gjithësi. A ka dikush prej nesh mundësi me besun se ndo një njeri ka mundësi me ndikun në ligjet natyrore. Kër i ka vdek djali Muhammedit Arehi Saratu Vesseram, e dini ka pas një djali shuja vla semrën? Ibrahim. Qysh? Ibrahim. Ibrahim. Kur ka vdek Ibrahim a.s. Qka ka ndodh? Kush zonë tjilë në kohën. Kush se së përshar? Eklipsi. Bravo. E qka ka thonë Muhammed a.s. a.s. atëko? Êshtë në zonë tjilë, ka ndodh të më thonë eklipsi. Qka ka thonë Muhammed a.s. a.s. Pisha një aftë Allah për existencin e ti, a tjilë nuk nëzhinët për vdekin as kuj? E kjo është që më në vjetë neve. Dhe më thonë tjilë edhe hana. Edhe gjitha fenomenet natyrore, ka thonë Muhammed a.s. jënë prej shenjeve të Allah, që nuk lidhen as me lindjen, e as me vdekin as kuj. Dhe me thonë, as një njeri nuk ka mundësi me ndiku në këto ligje natyrore, në këto ligjet kozmosit që nga i shohen, për ashtu se i vetë me aji cili ndikon, edhe me urdhren vetëm të zotit, këto ligje funksionojnë. Po shumë e vërtet,
që veprat e njerëzve kanë ndikim në to. Për shambull, na përmendëm herën e kalume, që thamë besimi i mirë, besimi i pastër në Zotin. Kur të flasim për shoqërinë, do më thonë për ndikimin e ti në jetën shoqërore, thamë ka një të mirë. Një prej atyre të mirave ishte edhe kjo, se Allahu atyre njerëzve që besojnë, Allahu atyre njerëzve që e besojnë plotësisht edhe me plot kuptimin e fjalës, i lëshon të mira të shumta. Walau an ahla al-qura amanu wattaqu la fatahna alayhim barakatin min as-samaa' wal-ard. Të tallasi ku njerëzit e këtyre trevave me besu Zotin edhe me ja pas frikën me qenë devotshëm, Allahu kish më zbrit atyre bereqet prej qiellit dhe prej tokës. E dini hadithin e pejgamberit alayhi salatu wassalam që thatësin e ka përshkru si shkaki i gjunaheve. E ka përshkru si shkaki i mashtrimeve. Së dhe të ndodhen, dhe më thonë, në peshore. Na dhe më thonë, kur t'jim të këtema jo, mos më largur shumë, besojmë se Allahu është i vetëmi cëri kryem, dhe se asë kusht tjetër provesti nuk kryem. Allahu është posedu si vetëm, edhe Allahu është ai i cili menaxhon me krejt çka ndodh në këtë botë. Është shumë interesant se këtë lloj tauhidit shumica absolute e njerëzve e kanë pranuar. Për shembull, edhe ata që kanë besuar në puta, në idhuj, i kanë besuar gurin ose drunin ose kuta diçka, kanë besu se në fakt këjtë të gjonët cilat për i bojnë, qka janë dërmjetësus për tek Zotë i vërtet. Ndryshë Allah ka thonë, wale in se elte hun men khalëka samavati wal ard, le jekullun khalëka hun në l'aziz al-alim. Ka thonë, nëse ti i pytë këta njerëz, këta i dujtarë, këta politeistë, këta që si besojnë moniteizmet. Ka thonë nëse i pyt, men khalëka samawati wal ard, kush i ka kriju qejt edhe tokën? Kush ka me thonë? I ka kriju Allah. Do me thonë, e kanë besu Allahun në këtë forë. Kanë besu se Zotin është krijusi. Se Zotin është ai cili furnizon. Ai cili mërë jetën, jep jetën, por nuk e kanë vequ Allahun edhe me i bare. Edhe shumë interesant se kylloj të uhidit ka shërby edhe shërben për me i këshilu njerëzit. Shambull, Ibrahim ibn Edhemi i ka orë një njerë, edhe musliman, i ka pëlqy besimi, i ka pëlqy islame, po ka qenë njeri e psharak. Ka pas dëshirë me u dëfry në format ndalume, me vrapu mas femrave. Edhe Ibrahim ibn Edhemi ka thonë një gjatë tjilë është e mundur, por nëse pletsohen 5 kushte cilat lidhen drejt për drejt me këtë lloj të uhinit. Ka thonë e para, nëse dhe me bom në këtë Allah, ka thonë mos rënë tokën e Zotit. A thamë se toka është pronë e kujtë. E dytë a tha, nëse ti dëshiron me bom në këtë Zotit, tha mos ha prej të mirave tokës. E toka është pronë e kujtë? E Zotit. E te i të tha, nëse ti dëshiron me bom në këtë Allah, mos konsumo, mos thith ajrin, oksigen e Zotit. E katërtën, tha, nëse ti dërë me bom në këtë Allah, kur vjen meleku i vdekjes me ta marrë shpirtin, refuzo. A ka mësi? Edhe pesa, kur të vjen, tha, momenti me lajket, mos të ndodhë gjykimi, zebaniet, me lajket e gjehnemit, me të marrë me të dërgun gjehnem, tha, refuzoj. E tha, nuk kanë si.
Thot nëse ti jeton në tokën e Zotit, han nga të mirat e Zotit, jeton me ajrin e Zotit, nuk ke mundësi me refuzu vdekjen, edhe nuk ke mundësi me refuzu urdhrin e Zotit me dërgun gjenem, atër pse mi bo Zotit gjena. Dhe më thonë, shumë e nësishme e kuptun, se të mhidër rrubije është qenësor edhe është njënësie të madhe. Kjo sa e përket të uhidit ose lojit par të uhidit. Loji dy edhe majrën seshme është loji që na e quim në gjuhën vetaren të uhid el uluhije. Njësimi i Zotit në adhurim. Kjo shumë rëzi. Thamë se gjithë njerëzit, pa marë parasysh besimeve të tyre, e besojnë Zotin në formën e parë. E besojnë se Zoti është krijues. Por jo gjithë njerëzit ja përkushtojnë, ja dedikojnë adhurimet edhe lutjet e tyre Zotit. Apo? Edhe tauhid el uluhije është lloji kryesor në tauhid. Kjo në kupton që besimtarin me tërë qenjen e ti, me ju nështru vetëm Allah në gjellëvale. Allah në Kur'an që ka thonë, kul in në salati, wa nusuki, wa me hjaje, wa me mati, lillahi rabbil alamin. Ka thonë o Muhammed, dëftoju njerëzve, të regoju njerëzve, mësoja njerëzve, se namazi im, kul in në salati, wa nusuki, kurbani im, therja, jeta dhe vdekja ime janë thjesht për kënd? Namazi, salat, qëfar dhe më thani e ka? E ka dhe më thani e lutjes. E lutjes. Për arsye se njeri namaz, përveç të jere është edhe lutut, apo? Lutje është shumë sensore. E kjo në kupton që nëse ti jesh namazit, i lutesh dikujt tjetër në forma tjera, kjo bjen ndesh me tauhid el uluhije. Për shembull, nëse shkon për shëngjel në mazgjet, apo, edhe shkon tek një varr që është atje, lutesh, çfarë ke bë? E ke mohu këtë lloj tauhidit. Dhe më thonë, nuk e ke vequ Allahun me lutje. Nuk e ke vequ Allahun me lutje. Pse nuk falemi në vareza? Wa enel mesajjide lillah, fela te du me Allahe ahada. Gjamiat janë vetëm për Allahun. Andajnë gjamia, mos se adhuron e asë kënë tjetër përveç Allahun. Namazi, lutja kryet ku? Në gjami, nuk është vendi me u falë në vareza, jo të vdekurve. Dë fakt, njerë nuk ka nevoj për të vdekurit, po të vdekurit kanë nevoj për lutin e të gjallë. I gjallë duhet me u lutë për ta. Dë më thonë, të uhin e uluhije, monoteizmi, njëjësimi, veshimi i Allahut me adhurim, në nënkupton që lutje tua me gjitha forma, me gjitha ngjyra, me gjitha mënyrat, me konë vetëm për Allahun Gjelle Vale. Veç për Zotin, asë kuj tjetër, absolutisht, në asë një formë, asë nuk bëm me ju në shtru, asë nuk bëm me ju përkull, asë nuk bëm me ju lut, asë nuk bëm me ja drejtu adhurimin, për arsysë se këto jam ekskluzive veç për Allah. Të i takojmë vetëm Allah Gjelle Vale. Ibadet, kur them tauhid el uluhije, ibadet, që shka thon Ibn Taymije, e ka kuptimin, ibadet është fjallë emër e përgjithshëm, që nënkupton gjdo vej për cilën e bën njeri, gjdo vej për cilën e bën njeri, e me cilën synohet kënaqësia edhe
edhe rëzaja e Zotit Fëshiplar. Do më kritë vebrat se dhe bën njeri unë në këtë botë. Ju keni arë me ndëzhjullu gjera. Qëka është kjo? Për qëka keni arë? Keni arë për Allah, po? Kjo është ka? Ashtë i badet, pa dyshem. Ma dirë një temije, rahim e Allah, na i shalë dhe në Zotit, në legjarat të tonë, do të fokusohem me në librat e një temijes mësë shumë dhe. Ka thonë, one kur bi me fjetë, thot, e boj njetë, në dhe gjënë është shumë rënsin, e boj njetë me pushumë, që kur të zgjohën, me qenë maj fort për i badet. A me kuptani? Në me donë qëllimi, kur dhune të flajë, nuk është veç me ra edhe atë del gju me azel, nuk është problem. Po thotë të ne bi me flajët, e kom një qëllim. E kom një s'ko me thonë, një synim në gjumin tim. E ajo është që onë me u forcu, që kur të zohëm më nxes, me adhuru Zotin, me konë ma i këfjell, me konë ma vigjelen. Rënsia e kësaj, dhe me thonë që ne po debatojmë për ta e shodha, dhe t'i kushtojmë ligjeratën vijim këti lojt të vijit, është shumë e madhe. Për arsye se ndonjëherë njerëzit nuk, si me thamë, nuk i kushtojnë rëndësi të madhe e binë në mëkate shumë gullaje. Kur t'jemi tek tauhid el-uluhije, përveç adhurimit, Allahu xhalla uala duhet t'ja përkushtojmë edhe dashurinë tonë maksimale. Edhe mos harroni, edhe dashuria, edhe çdo gjë që jenë për Allah, krejt tjerat që kanë bëjnë me njerëzit, duhet t'jenë dvarne pe qësaj. Për shambull, në shpesher, në dëgjojmë disa musliman, fatkeqësisht, thëtë se unë kam idhull filan lojtare, ose filan këngëtare, ose filan artistin, edhe hoxh, kjo nuk ka të bëj me fe, onë e du këta, është lejtar është. Po kush të thonë që jeta jotë në tërsi nuk ka të bëj me fe? Edhe një njeri cilë, ndështë e bënë Allahët më nukat, e ty të ka verbu një veprimi ti, sa që e ke haru atë anën e ti tërë, gjunahat e tina, mëkatet e tina, ato të ligat e tina i ke harun, edhe thu sot se unë e kam idhull Allahu Bila. E ki idhull, për arsysin e ke besu Allah në që shdua. Për arsysin e ka dhënë Muhammed Aleyhisa dhe Sam, men e habbe lilla, wa abgada lilla, wa a'ta lilla, wa mena'a lilla, fe ka distekmele l'iman. Besimi, të uhidi, një shmëria, baza, esenca e besimit, arrihet vetëm atëherë kur ti të dojsh dikon për Zotin, të urrejsh për Zotin, të jepsh për Zotin, edhe të mos jepsh për Zotin. Ti e don Ebu Bekrin, Omerin, Othmanin, Aliun, pse i don? I don për hirtë Allahut. Po? E urrejn Ebu Gjehlin, i urejnë këjtë armistë Allahot, pëse? Për hirtë Allahot, apo? Dhe me thonë, dashuria edhe urejtja duhet me qenë pjesë e domosdoshme e kësaj. On e du për Allah, edhe urej për Allah. Njëni prej sahabive, me sa kujtej tash, është fjala për Ibn Abbasin, e ka pas një djalë. Edhe në gjëni, e ka deshtë shumë. Së që në ditë ka thonë, vallahi, o birin, du shumë zemër ma kemë mush. Thotë, babë, nëse ti mu po mdojmë ka që shumë, edhe onë e pas në mburë zemër të ndë. A më të regonë, so zemër e ki? Thotë, një. Thot, e ku i ke lonë vend dashuris për Zotin?
Thot nëse zemra është të mbush me dashurin time për ty. Thot ku i ke lanë vend dashuris për Zotin. Për dhe sa ti nuk i ki dy zemra, që njënë mja kushtu Allah, tjetër mja kushtu njerëzve, po ki i veç një, atëhera e dhëtë me kom prej fillimit dhe në fund për Allah. Kjo nuk në kuptëm se ti nuk duesh me i desh fëmijë, nuk duesh me i desh prindë, nuk duesh me i desh tafërme. Po qëka thamë? Krejt kjo dashuri që përmendëm për njerëzve duhet me qenë varsi me dashurinë Allah. Nëse një njerë nuk e ka besu Allahën, po është i afërm jote. Kjo nuk nuk kupton që s'duhet me qeni mëshirshëm me ta. Nuk kupton që s'duhet me qeni i respektushëm, i sjellshëm me ta. Por dashuria, jo. Për arsuj se Allahu Xhellahu Ala, Ibrahimit Alayhi Salam, e pat prind, apo? Edhe në fond me gjithë dashurinë e madhe që ka djali për babën, tha ka vdekë si jo besimtarë dhe ka mbaru punetin. Dhe më thonë, duhet dashurinë e dhurrejtjen mi pas për Allah. Duhet më pas kujdes shumë që, si që thamë, idhuj s'ka. As dhejtartë, as këngëtartë, mund më i deshë musliman pa dushim. Po jo sa që me udhon pas tyne që shëshojmë sët me novka, me fotografi, me mbishkrim, me fanela, kjo nuk është e pëlqyeshme. Edhe lloji i tretë i tauhidit është tauhidul esma wa sifat. Njëshmëria, monoteizmi në emrat edhe cilësit e Zotit. Allahu xhallahu ala ka emra edhe ka cilësi, cilat ja ka përshkru vetës në Kur'anin famnar, apo ja ka përshkru ati Muhammed a.s. në hadithet e ti. Këni ndëgju shpesher hadithin për janë vetë a.s. se Allah i ka 100 emra me përjeshtin një, dhe të ka 99 emra, a i cili nëmërën atë emra dhe të hynë gjenet. Ka hadithet cilat i kanë trajtu emrat e Allah për Zogjen, ja kanë përshkru Allahot emrat, këto që e në hadithet vërtita ne i pranoj pa dëshim, edhe besimi jonë, kër t'jemi të kylloj i tretë të uhidit, pra të uhidu l'esme o sifat, të uhidi i emrave dhe i cilësive zotit, është i fokusun në dy pika. E para, që me i vërtetun ato emra, edhe ato cilësi, që Allahu i ka përmend në Kur'an, ose Muhammed a.s. ja ka përmend hadithet e vërteta. Edhe e dyta që është shumë rëndësin, është nefjul mumethide. Mohime in gjashmëris. Allahu din, pra emra të Allah është alim, alim, Zotit din, është i ditur. Edhe njeri din, A jenë në gjashëm? Larja saj. Nuk jenë në gjashëm. Allahu ka thënë në Kur'an, lej se kemit lihi shej, o hua samiul basir. Në goni? E para, Allahu që ka thënë, lej se kemit lihi shej. As gja nuk është kërë Allahu. Dhe më thënë e ka më hukën, në gjashëmërin, o hua samiul basir, edhe Zotit dhe gjanë edhe shenë, që ka ka bon, e ka vërtetu, i ka vërtetu dhe më thonë këto cilësit Zotit, se Zotit dëgjën edhe shetë. Dhe më thonë, kur të flasim për të uhid el esme o sifat, të uhid i emrave edhe i cilësit e Zotit, na e para i vërtetojmë ato që jenë vërtetume, edhe dyta mohojmë gjdo në gjashmërin dhe mjetë Zotit edhe kryesave, e besojmë Zotin, ashtu si që ajna ka ordhru, edhe ashtu si që Muhammedi alayhi salatu wa salam në ka mësun. Kylloj të uhidit, është të uhidit ku fatkeqësisht ndahën rrugë në dëmjet muslimanve. Do më thonë, fraksionet, lëvizjet, grupet në islam, këto
këto ndohen. Ekzistojnë akidja selefite, cilën ne përfaqësojmë. Ekzistojnë edhe lloje tjera të komentimit të cilësive të Zotit, edhe emrave të Zotit që nuk bën formën qysh është tradita e parëve tanë, dhe më thonë, kjo është pika ndarëse. Është udhkryqi ku ndahen muslimanët. Me lejnë Allah të Zogjel, na do të flasim në ligjëratët në vazhdim. Do t'i kushtojmë rëndësi gjitha llojeve. Do të ndalemi në argumentet cilat dëshmojnë se Zoti është një. Dhe më thonë tek tauhidi i rububie, tauhidi zotësisë. Pastaj do të flasim edhe për format e adhurimit, që janë shumë rëndësi, e sigurisht do t'i kushtojmë rëndësi edhe të vidu resme o sifat, një shmëris të emrave dhe cilësive të Zotit, do të përmendim rregulla edhe parimet cilat janë shumë rëndësi. Unë e lësë Allah në zëgjel që të keni kuptu prej ty një fjallet cilat thash, edhe lësë Zotin që si që për të bohëm i kështon, Allah në të bohëm në gjenetit e ti, e natyrisht se atje pa besim të pastër nuk shkohet, e lësë Zotin që para prakisht në pastron besimin, në boj për atyre cilë e besojnë Zotin, ashtu si që ajë dëshiron, edhe ashtu si që Muhammed Arej Sadu Seran, edhe shokët e ti e kanë besun, e kulli kohli hedha, u astagfirullahi li u alikum, wa salam alikum. Studio Vizirin Islami.net.